Profesor Dr. Sotir Mali, dekani i Fakultetit të Shkencave të Natyrës në Universitetin Aleksandër Gjovani, vendosi të vizitojë zonën e Dumres për të parë nga afër pelikanin Kaçurrel dhe për të dhënë një mesazh sensibilizues në mbrojtje të këtij shpendi të rrallë. Prezenca e këtij shpendi të rrallë në vendin ton ka ngjallur interes tek të gjithë. Për këtë arsye, televizioni ynë vendosi të zbuloj më tepër rreth karakteristikave të pelikanit Kaçurrel, rreth sjelljes së tij si dhe vendet që ai preferon. Pelikani Kaçurrel është parë thuajse në të gjithë zonën e Dumres, por me sa duket ai preferon liçenin e Dorbit dhe atë të Marinës. Së pari unë dua t'ju falenderoj për këtë mundësi që më dhatë, për ta parë konkretisht këtë dukuri që pëndodhë. Në fakt, teorikisht, kjo ishte e pritshme, dhe po të vërmëre, është liqeni dytë, ashtu sikur se ju e theksuat, krahas liqenit parë, ku ndesh një tufë më madhe, e pelikanit Kaçurrel, ose pelikanus crispus, si e themi ne në gjuhën latine. Këtu, sikur se e theksuat, besa kuptoj, besa arritëm në të mbrojmë, janë rrëth 5 individ, të cilët, si që shihen në horizont, të cilët ju i kishit paraprirë pak më parë krahas liçenit të Dorbit më zgaboj, bile unë mbroj mendimin që edhe nga biseda që kemi diskutuar bashkë, që ne duhet jemi në kërkim dhe të liçeneve të tjera, të cilët kanë paka shumë të njëjtët parametra përsa i përket thellësisë dhe natyrës për rreth, sepse në natyrë ky shpend kërkon vende moçalore, jo shumë të thella, në kërkim të ushqimit, por e shoqëruar kjo gjithmonë me gati një qetësi absolute ndaj faktorit njeri. Profesor Dr. Sotir Mali, dekan i Fakultetit të Shkencave të Natyrës në Universitetin Aleksandër Gjovani, vendosi të jap një mesazh për të gjithë banorët dhe vizitorët, ku u lutet të kenë kujdes për ruajtjen e qetësisë ndaj këtij shpendi. Ajo që unë do të sugjeroja shumë miqësisht është ka të bëjë me faktin që kjo popullsi e mrekullueshme e zonës Dumres, e cila nuk është thjesht vetëm arsimtarëse, po është edhe e do dhe vlerëson shumë natyrën, do t'ju lutesha të tregohen shumë korrekt, dhe korrektesa në këtë rast ka të bëjë me faktin që t'i lënë të qetë, t'i vëzhgojnë në një distancë që mund të vëzhgohen, por për ta bërë më të plot këtë panoram, unë mendoj që një rëndësi shumë të veçantë ka dhe kanë edhe institucionet e qytetit Belshit, bashkia, televizioni, shkolla, të gjithë ne jemi faktor në këtë mes. Më lejoni që të shpreh edhe dy fjali më tepër. Mendoni që çfarë kujdesi tregohet sot nga institucione kombëtare dhe ndërkombëtare për pelikanin në lagunë e Kravastas, edhe një pjesë disa orësh ai e shpenzon këtu. Mendoni sikur ne të silleshim keq këtu, çfarë efekt do të kishte? Pra, do është një faktor kyç për ruajtjen e vazhdimësisë të llojit. Të nderuar teleshikues, reportazhin e plot mbi pelikanin Kaçurrel do ta ndiqni në emisionin e radhës në Bujësia në Dumre, të shtunën e ardhshme.